Mjeti sekuestruar u shit për pjesë, pezullohet efektivja e komisariatit 1 në Tiranë. Një oficer e policisë me grad 9 komisare në komisariatin e policisë nr. 1 të Tiranës është pezulluar nga detyra pasi është në hetim për mashtrim. Nga hetimet e kryera u siguruan prova se punonjësia e policisë Besie Koshela, gjatë kohës që ka kryer detyrën si specialiste për hetimin e krimeve, duke shfrytëzuar atributet e oficerit të policisë gjyqësore, pas ekzekutimit të urdhrit për kthimin e mjetit të sekuestruar, nëpërmjet mashtrimit ka përvetësuar atë mjet dhe në bashkëpunim me shtetasin Geri Kurti e kanë shitur atë për pjesë këmbimi me qëllim përfitimi, informoi sot AMP. Në hetim është edhe vetë Geri Kurti. Përpara disa kohësh një person vrau veten brenda mjetit të tij tip Golf 6. Në atë kohë mjeti i u bllokua si provë materiale nga Prokuroria e Tiranës. Pas verifikimeve dhe hetimeve organi akuzës, urdhëroi që mjeti t'i kthehej familjarëve të viktimës. Besie Koshena, e cila ishte urdhëruar për të kthyer mjetin, fillimisht foli me babain e të riut që u vetvra, ku e ka pyetur nëse kishim për qëllim për ta mbajtur apo jo mjetin. I ati në kushtet e tronditjes së humbjes së djalit të tij ka thënë që do e shiste. Efektivja i kishte premtuar më pas që mjetin do e blinte ajo. Pasi e ka marrë për kontrol, tek mekaniku e ka shitur në bashkëpunim me Geri Kurtin për pjesë, duke mos i dhënë lekët familjarëve.